Për llogaritja filestare e publikuar edhe në media në lidhje me viktimat e shkaktuara nga tajfuni Hajan në Filipine, që shkonte deri në 10.000 persona, është shumë e lartë dhe numri për afërt të tyre vërtitet në rreth 2.000 deri në 2.500 të vdekur. Kështu ka përtitur presidenti Benigno Aquino gjatë një interviste për CNN-in të martën. Shpresojmë të mundemi të komunikojmë me 29 bashkitë ku do duhet të përcaktojmë ende numrin e saktë të viktimave, sidomos atë të zhdukurve, po deri më tani janë diku te 2.000-2.500 të vdekur të përllogaritur prej nesh taj. Stuja Monster t'la pas një skenë katastrofike pasi goditi 6 ishuj të Filipineve gjatë septembrit së shkuar, duke lënë shumë persona në pamundësi për ushqime dhe ndihmë mjekësore. Të paktën 800.000 njerëz janë zhvendosur ka bërë detyrë OKB gjatë së martës. Deri në këtë ditë zyrtarët Filipinës thanë se 1774 trupa janë gjetur të vdekur dhe 2487 të tjerë janë të plagosur. Fillimisht u bë ditur se mund të kishte deri në 10.000 viktima dhe kjo sipas Aquinos erdhi prej zyrtarëve lokal që ndoshta mund të kenë qenë shumë pranë qendrave të shkatrimit për të bërë llogaritë sakta.